Dhe duhet të thënë diçka tjetër për Trumpin që kjo mund të jetë një si tip edhe kështu kunji personali Trumpit me Iranin. Me Iranin, sepse ka pasur një tentativa për ta Ka një fushat e kishin në reagim të Trumpit tani në këto momente? Është një fjali e shkurtër, urime bot, është koha për paqe. Pra reagimi më i fundit i Trump tani është urime bot, është koha për paqe. Ka qenë një situation room shumë e qetë. Pra ky është lajmi më i urime bot, si ta lexojmë këtë metaj? Që praktikisht ai po lajmëron. Urime do të thotë diçka e mirë ka ndodhur. Irani që do që të zhduki shtetet tjera nuk do ketë armë bërthamore. Nuk e ka më këtë fuqi. Koha për paqe do të thotë. Tani po vjen koha për paqe. Ulemi. Zaloshnja. Nuk e hapet zarfi që thon fillimin. Ka hapur zarfin telegramin që the ti metaj. Ka telegramin nga Irani. Fillimi fundit ka përshkallëzim apo mund të kthehet në një luftë ftohtë, le të themi, me tensione të vazhdueshme, apo po vjen paqja, siç thot Trumpi. Zëri Regji. Ka një problem, ndjes Zaloshnja, ke një problem të vogël me internetin sa të rregullohet, ta jap unë fjalën. Kolliçi. Po. Jo, tek ajo që sapo lexoi Meta, lajmi i fundit. Është e qartë. Ai presidenti që duan ta bëjnë si president lufte nuk është president lufte. Nuk është president lufte Trump. Jo. Çfarë presidenti është? President paqe. Është president që eliminon shteteve që duan të zhdukin shtetet tjera me luftë, ja eliminon atë mundësi dhe pastaj thotë Por po e bën nëpërmjet forcës, edhe Trump jam, ha. Ai ishte në tavolinë negociatave? Në tavolinë negociatave po gënjej që të blej kohë dhe që të kalonte nga 60% në 90%. Erdhi informacioni nga Mossad, dhe ndodhi ajo që ndodhi. Është shumë e thjeshtë. Ka ca gjëra që janë shumë thjeshta. Unë mund të shtoja që 60 ditë përpara, më saktë 6-7 ditë përpara ka thënë Trump eksaktë. Që shikoni nëse ju sarrini një marrëveshje ashtu në të marrin masa për ta mbyllur këtë çështje. Okej. Dhe e bëri. Zaloshnja, tani tu rregullua lidhja në mos gaboj. Po. So, Erla, ajo goditje që u bë, domethënë goditja në Katar dhe ka ndodhur vetëm Katar, nuk ka asnjë lajm për goditjen në Irak. Është qartë që është kronikë një goditje të paralajmëruar. Domethënë Irani në një farë mënyrë që të ruante faqen, si mund të themi, lajmëroi që ta bënë këtë goditje. Dhe kjo sjell to që presidenti Trump. Okej. Kjo që presidenti Trump patjetër. Kjo që presidenti Trump sapo ka shkruar tani, urime bot. Domethënë që në një farë mënyrë duhet të jenë mbyllje gjithë procesit. Ne bëm goditjen tonë, ju bëm goditjen tuaj, dhe në një farë mënyrë të lihet me kaq. Por kur vihet ke çështja e ndryshimit të regjimit, Amerika nuk ka publiku amerikan nuk ka asnjë lloj stomaku që të shikoj një ndërtim 3 shtetësh, sikundër kemi thënë është provuar në këto 60 vjet të fundit, është provuar në Vietnam, në Afganistan, në Irak. Në asnjë lloj mënyre nuk do donte që Shtetet Bashkuara të përfshiheshin në një ndryshim regjimi dhe fillonin që të ndërtonin shtetin nga e para. Izraeli nga ana tjetër është më interesuar që të kjo të ndodhi. Dhe kjo është edhe arsyeja sepse ata bombarduan atë burgun, atë derën e burgut sot në Teheran, në një farë mënyrë që t'i japin mundësi disidentëve në atë vend që të kuptojnë që ndoshta mund të jetë edhe koha për të ngritur, për të vepruar kundër regjimit. Tani regjimi masivisht nuk pëlqejet nga popi, nga kombulli vet. Po, patjetër ka zona caktuara ose grupmosha caktuara që e përkrajnë e duan, por pjesa më e madhe e kombit në asnjë lloj mënyre nuk është me atë lloj regjimi. Kjo ka filluar që jo vetëm që nga viti 79, po edhe nga i revolucioni Green, ai Mir Musavi që është akoma në kohën që po garonte kundër Ahmadinejadit, që në një farë mënyrë